Ndërruar shikues të Euronews Albania përshëndetje. shëndetje, mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm, sigurisht që do të fokusohemi tek situata serioze e kryuar në veri të Kosovës pas sulmit të fundit të një grupi kriminellësh sërb kunder Republikës së Kosovës. Këtë do të analizoj sot me antarin e kryesisë e lëvizjes vetvendosje, Zotin Elvis Hoxha. Zotin Hoxha, të falenderoj që erdhe në studio, është vërtet për nëjëci. Një, falenderoj dhe jure, uh, Sulm, barbar, i pas skrupul, i dëshpëruar, kunder sovranitetit të Republikës së Kosovës nga një shtet i cili në asnjë moment nuk reshtë të treguari që nuk e do dhe nuk do t'a njoh pavarësin e Kosovës. Po, mos arremë në silsimin më korekt, terrorist, sulm, terrorist, absolutisht. Kjo është shumë rëndësishme. Dhe, e, dhe shumë një që ju e vendosët, si tu është nga një anë për mbajtin e sulmit, karakteristik një sulmit, dhe nga nga tjetër, subjektin e sulmit. Një shtetë i cili nuk do t'a njoh Kosovën. Do, ne të i qëndrejmë të kjaratës, së, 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 së luqizit, E për Ka vetëm të pak ditë më parë pa. edhe në New York. Pikërisht, por që tha, dhe në abrisin gjithë me nuk e njojmë Kosovën. Ok. Pra, nga një anë është një shtetë që do prodhojë dëshpërim, shumë e ensishmë kjo, sulme dëshpëruara, zdo sulm territorialistë, që mos në hushtet tona të zhvillimit të shkenës e omanit, drejtave, civilitetit, e tjerë, në këtë kontinent që qëtë Evropë do të ishte në çdo i cilësuar si një tamam natyrë dëshpëruar e një shteti. Po natyra e dëshpëruar e një shteti çon gjithmonë në sjellje si ose terroriste ose kamikaze. Saktë. Do nuk kam mund gjë kundër kamikazëve në përgjithësi, teorikisht, por kamikazët janë shpreha e dëshpëruar e ekzistencës. A ka Serbia arsye E, në qovë se ne, kur temi ne, horizonti evropian, euroatlantik, të rëndimor, i ka lënë sërbis luksin e të qënit të shpëruar, këj nuk është fajë sërbis. Kemi insistuar në këtë pikë. Serbia mund të kryoj si shtetë civil, demokratik, me të drejta. Nëse ajo do të kishtë ndryshuar të gjithë stafin dritu saj. Nëse do kishtë ndodhë një lojë, ka darë se sa zifikimi, si që ndodhë me një pjesmarjet marë dhe marshal në Gjermani. Nuk ndodhë kjo. Pra, gjithë kom, situash kompleksin dërkomtarë, nuk tash kompleksi i ja, editit, kompleksin dërkomtarë synon vetëm një gjë, Pa të kësishtë, më shumë rezultonë ta nëmbaj Serbin në, në gjëndje të shpëruar dhe gjëndje të shpëruar e Serbis të provojnë destabilitet në rajonën e bakë. Si është pegoni këtë realitet, pasi ne do të analizojmë, por ndërkohë duket sikur kjo që ndodhi është jo një kamban, por nuk e di se si mund të quhet për faktorin ndërkomtar për të kuptuar fare mirë atë që ju njësë të shpjegoni cila është Republika e Serbis në realitetin e, konkret të saj, se mbi këtë bazë ata duhet të hartojnë dhe drejtojnë politikat ndaj tyre, qoftë në raport me Kosovën, qoftë në raport me Balkanin, qoftë në raport me Europën të shtetet e bashkuara. Pyretja shumë kompleksja, prapë, sepse nga njallë duhet me ndojmë që shtetet janë më të mëndshur se ndërkomtarët. Të dalojmë të regjithmonik një daluar. Një shtetë është më i mëndshur se ndërkomtarët ndërkombëtarët provojnë fraza të cilat janë tepër të paqartë. Vakta amorfe, amorfe. Shtetet provojnë fraza me interes. Po çdo të thotë kjo. Kur themi fjalën interes, ajo mund të jetë keqe ose e mirë. Por ama shpreh një përqendrim të politicitetit një shteti, sa një qendrim politik. Kur themi ndërkombëtarët, nuk e dimë as si cili autori, as çfarë po thot, as gjithë. E para, ky është horizonti, si thua. Shprejet pas sulmit kanë qenë shumë më të sakta nga të ardura nga ministrat të jashtën, shefat uh, politikës jashtëme në kuvëndet në parlamentet e respektive faktura. Nga ndërkontarët, si ndërkontarë, si instancë që nuk thot asgjë, ne kemi vetëm gjopolitikë, na propozojnë nën në, në termë Gjeopolitika sot për e vretë sepse, pyrët e kjo ishte, si ka mundësi kjo Serbië, unë nuk mere me analizën, me psikoanalizën e përpullës sërbës. Më takon mua, se atë e alëca studiove televizive shqiptare, të cilat meren me psikoanalizën, a është vullini i keqë, a është vuqishin i mirë, a thua këtë këta gjithë janë drek dark me vullinin, dhe vuqishin i njofin shumë mirë, i kanë shokë, diskutojnë për ndeshtit e futbolit, pinë bira dhe a njofin tipat, i marin borsë, i marin borsë, nuk e di. Ky është një qëndrim totalisht makabër në kuadrën e inteligjencës që të dëgjosh emisione në se thua është në dëgjushmërin maksimale në kanale të cilët janë kontare, ku diskutojët është vullini kejtë vëqishimje. Bë, unë nuk merë me psikanalizën e serbis. Unë merë më thjeshtë si shqiptarë, vendosë akuzën nda një shteti gjenosidal. Kjo, po të mbarëm të kësë Ne nuk kemi më spektator politik Absolutisht, jemi aktor. Spektator i njëri, kur themi, është vullini shumë i mirë, për është vullini që i shumë keqë. është vullini keqë, është vullini që Të është, vërtet, të keshë pa përgjishmërim totale ndaj subjektit që i. Të u fillon pjesa e para. Pra, nga janë kë horizonti është, ne jemi spektator, shtetet janë më të zgjuar se ndërkomtarët. Pra, këtu është, si janë zënë dy skajet në cilët në bredhim, bredh politika. Atërë, që do duhej të përnim në? Në duke mosu marë me Serbin, që ne i lejojmë Evropës të meret me mjëmbajtje e Serbis që në fillim fare, vite për parë, ndoshtë edhe me ju kam përmëndur, kam thënë, është keqë adresuar plotësisht dialog nuk është Kosova që duhet të rregulloj gjuhën me Serbinë, Është Evropa që duhet i thotë Serbisë, a je ti si ne, apo jo. Dhe kjo nuk bëhet në dialog Serbi-Kosovë, bëhet në dialog Serbi-Evropë. Absolutisht jam dakord të Zoti Hoxha, por doja të ashtuja pak më te i këtë bisedë. Uh, në këtë linjë që ju e cekët me plot të drejtë, mbas këti akt, mbas vrasjes uh, dëshmorit afrim bunjaku, mbas këti sulmit të paprovokuar, e tjerë, e tjerë. Uh, cili është mesajji, të doja t'ju pyesja, në këndvështrimin të uaj, cili është mesajji që morën shtetet që ju i cilësuat më të zgjuar fillimisht, për të kaluar më pas të këpytja e radhës? Ate, shtetet kanë dërtuar një strukturë në dokontare, që ka disa forma Parlament Europian, Komision Europian, Kshivi Europë, se tjeti. Dhe kanë sa zyra burokratike që e përkëthenj këto instansa. Këto zyra burokratike në dërguan njerës të cilët e shkatruan totalisht dialogun. Pra, e para dopsuan, pa të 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 gjimë shumë mire, dopsuan Evropën në shtetet e pakët që nuk e njojnë Kosovën. Një. E dyta, morën në përëndimin e Evropës e shvendose në lindjet e Evropës me Lajçak, Stano, Bakojanis, Valeri, Vareli, Varheli. Ed... Dakor, të më të, e shvendose në qëndrën, që në peshen, që në gravitetin e Evropës, e shvendose në drejt lindjes. Dhe, këtë e bënë në kur eksiston Orban, dakor, kur eksiston lindje që ka shumë premisa që ku nuk respektojnë drejtët e njëri ju. Pra, i thanë lindjes autokratike në përgjësi, ne po tjapin dhe drejtët na përfajsosh në zonat e paqarta, në zonat e tensionuara. Dhe, shfar i thanë? I thanë sërbis rje qëtë. Ne të dërgojmë ata që flasin gjuën të ndë, Do, Dhe, ky është orizonti që nuk nga bjen nga, nga emisarët, emisar, apo dhe no, nga të dërguarit e tyre. Rëtje ishte, a ndruan gjë në cilët shtetet, shtetet, apo jo ndërkohë fillimisht, fillimisht ka shtetet. Atëherë se a kishin, për jo. a kishin nevojë për një shenjë të dytë pas sulmit ndaj Forit? Jo. A kishin nevojë për një shenjë të dytë pas fjalëve të Buçiçit? A kishin nevojë për një shenjë të dytë pas mohimit të gjithë e uh, marveshës orit, mos në shkrimit. A kishin e pas keljeve që i bëndë të marveshjeve, një marveshjes me Kosovën, marveshjeve të që i bëndë të me Evropën. A kishin e këta ndërkomtarë? Jo s'kishin. Ne këtu dhe trim, qëfar bëndë këta? Këta e zbutën draftin Franko-Gjerman, Franko-Gjerman, graviteti Evropës, njëherë në një marveshjet panë nëshkuar nga Vucicin, pastaj në legjtimim të Vucicit, rehabilitim Vucicit, amnistim Vucicit, edhe pse kënë nuk e nëshkruj dhe doli kundër, dhe pastaj e quan të asociacioni të kurzimi nga draft frango-gjerman të njohjë e faktu përpërpojqën në një draft kurzhtëzim për Kosovën, e quan në sankcione, jo sankcione, në fakt masoja, është me se sankcione nuk ja unë band të bëjnë sepse sankcionet do thotë që këta lindjes shkojnë në qendër prap dhe qendra ka pritë tonë jo sankcionet ndaj Kosovës. Sjo. Do thotë ta e degraduar. Krejt si pas situasht, si tuaj si që kanë degraduan draftin franko-gjerman në këtë gjendje. Serbia luan në këtë lojë, sakt. Ësht popull i dëshpëruar. Ësht kund i dëshpëruar që sa do të lëvizë historia nga ata janë prap të feudalizmi, teritoret, principata, atë kundë bëjnë. Eh, Zoti Hoxha, doja të ndaja me ju eh, dy, eh, dy deklarata, tejet tejet eksplicite do të thoja unë. para është ish ministri i jashtëm gjerman Michael Roth. Ishte e, i jashtëzakonshëm. Dhruna brutale thjesht nuk mbaron kur. Tani ka vdekur një polic kosovar, banda serbe me mbështetje të drejtë për drejtë nga Beogradi, ndoshta janë përsëri përgjegjëse për këtë. Jam kurioz të shoh çfarë arsyetimi nga Aleksandar Vučić mund të vi kësaj herë. Sigurisht pati edhe pra, replika kundër replika, por sakt. Pra, duket si Si kur ka një ndërgjegjësim shtetet dhe flasin për Gjermanin, flasin për një personalitet absolut si Michael Roth. Në kemi për disa biseda bashkë, do në ton ka një loj sekuensimi, biseda tona, kemi ndjekur pak, dhe on kam thënë, drejësia fiton, në qëpëse njeri uj drejt, është të tërsishti bindur që drejësia duhet në përshtetu. Në qovë një riu që mbron të ka kauzën, e ka anën e drejtës nga anë vetë, ka drejtën nga anë vetë. Filon dyshon se drejta s'ka efikasitet, se nuk ka rentabilitet, e drejta është e humërë. Do të thënë, jeni i qartë. nëse, sot qeveria Kosovës, presidentja, kryetari kubëndit, kryeministri Kosovës, mbajnë një të drejtë, ata duhet ta mbajnë deri në fund të aftësive të tyre. Nëse në një moment ata pezmatopen, pra marrin dëshpërimin e horizontit botror, marrin dëshpërimin onto të serbëve dhe transferojnë te vetja nuk humbin në frank nuk humbin në shqiptar dëshpërimi bëhet institucional në botë E vërtet. Ë uh, shumë jo, e rëndësishme. Jo, jo, i, dhe, jeni shumë Ne njër... qar... kemi den që shtetet e vegjël duhet të tolerojnë, duhet të tolerojnë. Por ne dim fare mirë që shtetet e mëdha përpara së gjithash makabritetin e inë, si thuaç, pavlefshmërisë së funksionit tyre e projektojnë në përshtetje dhe ne po në një bot që boshatiset nga shtetet, nga shtetet, nga popujt e vegjël dhe këta të gjithë përqendrohen në perëndim me të gjitha dëshpërimet, vuajtjet, viktimizimet e tyre. Perëndimi sot po bëhet konserva e të gjithë memorjes, kujtesës historike të vuajtjeve të popujve. Perëndimi nuk munduat stabilizon të këta pupi në bëndet e tyre. I mori në qëndër dë vetë dëshpërim do të kenë. Kosova sot është i vetë një popullë, në bashkë dojtë a thekë, në botë i cili thot, ne jemi tu ku jemi, do ndërtojmë drejtësinë me aq popull sa kemi, me këtë politikë që bëjmë dhe do ta qëndërzojmë peshën e ekzistencës së drejtës në këtë Kosovë që është Kosovë. Ë zoti Hoxha, doja t'ju pyesja, ë folëm për reflektimin nëse ka të brëndshëm nga shtetet e fuqishme individuale si ishte rasti i Michael Roth. Ky realitet, ky përjetimi i brëndshëm, ky reflektim i brëndshëm Besoni se do të reflektoj gjykuar edhe mbi deklaratat e Zotit Borell, Zotit Lajçak, Zotit Eskobar, të Zotit Hovenier, të Zotit të të Zotit Rën në Gjermani, më falë, ambasadori gjerman në Kosovë. Ju mendoni që ky reflektim dhe kjo qasje do të mund të reflektohet edhe tek emisarët? Jo, atëre. Unë mendoj që nuk kam fare detyrën të mendoj a du reflektuar të, të për. Dhe o thëmë Kur ta ashoj që të eqin Lajçakun si përfajsus, do the që nge reflektuar. Shka që thjesht. Shumë thjesht. Lajçakun është njëri me biografi. Një prorus. Si në aspekt në komtar. E në aspekt komtar, Slovak. Partia e ti ka punuar për të marrë votat mendimën e të gjithë portaleve, lajmeve të treme që provojnë në Rusi. E po shtetin Slovak. Pra, a i nuk po nga dëmton ne, si pas linjës rusë dhe serbe, a i po ndëmton bashkë me partinë e vetë dhe shtetin e vetë Slovak, po i shonë Slovakin drejtë Rusis. Nëse Evropa do një njëri që po shkatron Slovakin, po i shonë drejtë Lindisë, të vitë të dëmtoj edhe Balkanin, me sa mundet, atërë unë të mirë, shtetët e Europës nuk në qënë kanë ka ishtë trafinuar. Qësa të kuptojnë këtë gjë, shtetet. Jo, Parlamenti Evropian, këtë të tëmë në janë... këto thash janë strukturat të cilat, nuk e ngritën kur për gjeshëmërin e përfajsimit e shlarë. Unë nuk mbaj mëndë të kem pandojnë herë, të na kem dërguar një përf që ne të ndjeshim vërtet, të lumëtur që pëshkonim në një vërëpë. Në nga guan, më keri, më tani, të ven, një ignorante karjeriste që ka fatin e një rajoni në dorë. Kjo është të kisha. Pas taj nësjojë një pesë shoni pas katalonës, që traston edhe pjesën e vetë për hirtë karierës. E këtë që e të bërë. Të janë vërtet akuzat forta, zoti Hoxha, por është Zoti Lajçak i cili ka marrë mbështetje maksimale nga të gjitha qendjet e qendrat e vendimarrjes. Do jetë ndaja me ju një deklaratë të fundit të tij kur ai thot. "Kam patur pra Zoti Lajçak, kam patur konsultime intensive dhe shumë thelbësore me këshilltarët kryesor eh, diplomatik, të presidentit të Francës Emmanuel Bonet, të kancelarit Scholz të Gjermanisë Jens Plotner, të Italis Francesco Talo dhe të Departamentit të Shtetit Gabriel Escobar. Përsërisht sërisht këj personaj. Po, po këj nuk thot kam marrë mbë shtetja. Këj vedëm zbukuron atë që ka thënë aty. Mbë shtetje. Kam marrë. Deri para po, incidentit të shumë të bësorë, e mbani më në nërbi kurdi më ka, ka dikleruar një, kemi më bërë më të rëndë, po mm -hmm. shumë rëmë, shumë, shumë të të bësorë. Shumë e rëndë shumë, do në shumë e detë të ne nuk ishim aty. Jo, unë doja doja opinionin tuaj, a a, a gjykoni që mbas ti, mbas sa ngjarje kaq të rëndë, kaq tragjike dhe kaq domethënëse për raportet Kosov-Serbi, por edhe të mirës me skeqes, demokracisë me autark, me autarkinë ju besoni që edhe vetë Lajçak Borell dhe të gjithë institucionet e bashkimit e Europian do të fillojnë të reflektojnë që qasja e tyre ndaj Kosovës, ndaj dialogut, ndaj marveshjes që vete kanë uh, inicuar, do të ndryshoj në zbatimin e saj, sepse të gjithë në nëvizojnë, marveshja është ajo që do të qojë deri në fund dialogun Kosovë-Sërbi. Në më dhenë, këthejmë pak se të pyret jetën, njëtë më asho të gjitha sekuencët dhe pyretjes. Po uh, ju në këtë tragjedi, në këtë tragjedi thot, më duket po ka tragjedi. Jo, është tragjedi. Vrasja e një uh, uh, polici në krye të detyrës, tragjedi unë nuk e si të sojë shumë. Ne dje, historia Kosovë dhe historia kombit shqiptaru pa isë me herojnë e Kosovës, në të fundit, po oh. afrim është disi tragedi sepse Arbenita i jetë lumi, fatë lumi, punë bënë babajve. Ba, ba. Të thënë më të rejnë, të të mësi që kështë. Në më vjënë kishë, të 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 të, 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 të mi, më prejku shumë bajza që më njërë si po. Oke, okay, është shumë e rëndësishme që të kuptojmë tragedia dje ishte për sërbët, për shtetin sërbët, për dje. Ne fituam një heronë, atyre nuk i ndjen numri terrorist. Absolutisht kontrasti është i qartë. Pra, them, tragjedi është rënja një e një populli në gjendje terroristë. jo ngritja një popull në formë heroik. Ne mund t'jemi në ndihmë. Dhe vërtet kur bie një iri, do detyrë. Duhet ta themi se ne nuk e mbajmë për ditë peshë në rindjes. E nda basho pra ndaj është tragedin këptin familjar, privat. Publikisht, ne kemi një përnaltim, një eksaltim të dinitetit. Va i a frimë aku. U bëshkaku, si tu është zanafila e deklarimit të shtetit serbë me disa vjetra terroristë më tepër, të cilit, të është shqiptare, të Shqipërisë, si do mos, por lodhen shumë që a problemin duke thënë jo se buqi që është buri mirë. Pra, ne kemi po, që më tjetë të ne kemi media të fëllishura dhe kemi eroj në Kosovë asa aprim bunjaku, a këtë po, që në Shqipëri, në treva shqiptare, eksiston një polaritetit tjilë, kjo është vëtë të të përshë pas eksistencës a frim bënjakut, të ketë media që rinë meren me analizën është bulin i njërë apo buqici dhe nuk meren me arbeni të lumin dhe fatë lumin, si au thonë kur e mratë, Kjo është tragedi, po kjo dhe kjo është tragedi që në qitë do s'jive, kjo në s'jive vetë me dignitet. Absolutisht, është gojtë me dignitet. është atere pyetja këtu vete, A do kënë dignitetin e duhur shtetet evropiane të thonë leqak? Kalo tani. Ti nuk e bërgjë, ti e kembajtur shtetin serbë brënda premisis gjenosidade spastruse që vazhdo në preqevë me adresat e me zhduken vërtet e njerëzve të Shqipërisë me emra, Shqiptarëve me emra, i zhduk nominalisht në qovë se këta si thrasin truri dhe nuk kanë bërë vërtet bëse si të thelë bësore, si që do të lajqaku, në lajqaku, atyre, nuk kjeni në shqiptarët, sa tjetë qeveria Kosovës, përse më sinqerisht, shqiptaria është e fituar, shqiptaria është e fituar. Në rrasë se, uh, në rrasë se, uh, do t'ju pëhesja, Zoti Hoxha, uh, besoni që Miroslav Lajçak uh, do të shkojt atakoj së rishë ministrin kër Lajçaku është mercenar. Një mercenar nuk ka tu. Mercenar e nuk ka tu. Qo se shojmë nga pozitët të nëjë, gjukëm si mercenar. Po të shojmë nga pozitët e sërbë dhe ruzbe, a, a i është partizan i tyre, ushtari i tyre. Edhe si ushtari i tyre, s'ka pse të këtë turë. A i mbronë që është jene vetë sërbë Pësë nga dy anët, këj nuk njerim, nuk ka turë. Kështu që do vazhdoj ky të vrapoj, do mbasi do marr bilet tak takoj prapë Skobarit në New York, në Washington, të bëj një foto në Washington. Do thuash për i takoj këtu. S'ka gjë. Këta njerëz jetojnë të tillë. ta nuk kanë një vlerë universale në kokë. Se po të kishte vlerë universale do thoshte katër pika, katër nenet e para të marrveshjes vuçish. Njëojë de facto dhe mbaroi kjo punë. Jo thot sanksione, ma është partizani territorialitetit si të sulmojmë teritore. Pra që ndrimi i, uh, i Gjermanis, i Fransës, i Britanis uh, së madhe, i shteteve të bashkuar atë Amerikës, ndaj dialogut, të artë mësë dialogut me Kosovën, nësa e kuptojnë nga përgjigje juaj, është që ndrimi që ata të katër shtete do të mbajnë ndaj Miroslav Lajçak. Ndaj Miroslav Lajçak, ndaj Borelit, edhe ndaj Spanjës, Rumanistë, dhe kërës Slovakisë si shtetë, një qipërset, Çipron duhet të bëjë ndryshime edhe në aspektin financiar, po do të thë Greqis. Me të thon. Ju a jeni që ta përgdheli një shtet i cili do provojë gjithmonë probleme? Si është më Pra, nuk ishte ky është problemi ndërgjegjes Evropës. U nuk vë bast në ndërgjegjen e teatrit, saktë. U nuk vë bast në inteligjencën e teatrit, unë nuk vë bast në imagjinatën e teatrit, u nuk vë bast vetëm mbi inteligjencën time, vullnetin tim, dinjitetin personal nuk i kërkoj unë tjetrit të jetë subjekt më shumë se unë. Unë njësi në sub, subjektin tim, e marë si njësi matje të eksistencë subjekteve tjere, nuk i kërkoj tjetrit tim më të e për subjekt se unë. Uh. Fjallia e fundit e deklaratës Anthony Blinken, sekretarit Amerikan të shtetit, kishte për mund i marveshja e Bruxellit. Pra nga do që të rodullohet, do shkohet tek marveshja e Bruxellit. Si e shihni ju këtë qasjet uh, për tej lajçakut apo dhe me lajçakun në ecurin afaqkurëtër të implementimit të marveshje së Bruxelli, duke editur fare qartë deklaratën e Kryeministrit Kurti, por edhe deklaratën e faktorit nërkomtar. Kjo në gjarje e, që ndodhi, si do të ndikoj në këtë moment? Për, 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 në që si do të ndikoj, këta vërtet duhet të marrën masa, për shumë o blinkeni, nuk mund të thotë kurse si duhet u Kosova e Serbia të sionë. Se unë nuk e di të ke dërguar në grupë terrorist të armatosu, ose të këtë aktivizuar në njërë teoriste banor të prej shqevës, shqiptar të prej shqevës, së shteti Kosovës. Un këtë nuk e di. Këtë do të ishte paralelja. Këtë shkuar ti këtë rëmbyrë në tre polisë. Këtë nuk e di. Ti kemi sa vareza masive të sërbëve në Kosovë. Un këtë nuk e di. Të kemi të shdukur sërbë. Në këtë nuk e di. Ti kemi vjell artefakte, ti kemi vjell pensionet. Në un, unë, sërbis, un, nuk e di që shteti Kosovë si ka bërkëto. Pra, në qovë se blinkeni, në të më të në siqerisht, se është të thash dhe një studio tjerë dhe këtë mund, po bërë, në qovë se këta mendojnë që destabilizohin vetëm Kosova, duke ullur substancën e të drejtës në përajone, këta nuk e kuptojnë që jemi një bot shumë të hapur, së brëndshmi, dhe shumë të kufizuar se jashmi, është mbyllur bota, Bota është tashmë e tëra e eksploruar, s'ka të rentë botës rezervë. Kjo tokë ashtë. Nëse këta mendojnë që dëmi që sirojnë në Kosovë nuk ka për këthim të dëmit brëndshëm, do të që shishu, thëmë, të që fatkisishu, them, ta shtetës kanë më politikar. Si e shikni të arpëve në hafaqë kur tërë Zoti Hoxha të dialogut, pasi që ndrimi i Kryeministrit Kurti është i qartë është i prerë, është i njohur, qoftë në Bruxelles brenda tavolinës së negociatave, qoftë në deklarata për shtyp në Bruxelles dhe në Prishtinë. Dhe me këtë realitet, me këtë ngjarje që ndodhi, kanë përshtypin që e kuptuan siç e analizuam edhe shtetet individuale, por edhe emisarët morën një dozë të fortë realizmi kanë përshtypjen unë për ku ndodhen negociatat. Ju si e shikni ecurin afatshkurtër sepse do shkohet nuk e di se si do të gjenden format, uh, por marveshja e Bruxelit duhet të implementohet. Vodhen, uh, në qëfë se këtu nuk i që të asë bërejo dhe lajësakë është këtë. është premisa parë. Nëse duhet të kuptojmë që ka ndryshim, ka një ndërgjisim, ka një në këthilim, duhet të ikin këta dy njësë. Vodhen, uh, më thani duhet të kuptojmë se është një gabim logik që pasë rëmjës murit, Berlinit, e ka pushtuar botë. Me që bëm gabime në politikë, nuk mund të vazhdohet të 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 gabimet e lojnë, e kuptuam që jemi gabim, këj njeri së Ose vetë jep dërheqin. Orë së postohet, s'ka vetë, vetë vet nuk jep dërheqin e, sepse e që ka bërë krime, nuk jep dërheqin. Se pas krime, përse duhet dënohet. Jo, i kërë i bje për? e gjithë e, e gjithë historiku në të cilin a i është angazhuar intensivisht gjatë viteve të dialogut dhe arin në një uh, përbal një muri që nuk e ka përcendot, atë duhet hapet rruga për tika tjetër. Në përës në dialog, po flasë për zhvimim në bronshëm shteteve, për zhvimim e geopolitike, nuk përshkën kuatë e një dialog. Në dialog, mund mos ketë funksion në dialog, nuk zjasën e bitën. Dialogu është dialog mes dy. Mos ta ngatrojmë vërtet këtë. Jo, për dialogu kërkon po zgjidhjen. Jo, e kam fjalën. Kur ne ndërtojmë qeverisje korruptuar. Dhe i mbajmë në pushtet. Dhe i pastaj i mbajmë në opozit. Dhe nuk ka fare gjykim. Kjo nuk është vetëm realiteti i Kosovës, kjo është vetëm realiteti i Serbisë. Ky po bëhet realitet dhe në Perëndim. Pra, këta kujtojmë, se korrupsioni në zonat hibride në shtetet e paqartë në shtetën disi autokratik, është smundje vetëm për ata. Jo, jo, është si Covid, është si virusi. E ka pa të, po pas të transferohet në shëqyrin tënde, dhe një ditë buhur mund, pro, mund prodhësh dhe tram. E ta shkatrosh edhe të gjute dhe kapitolit, të edhe shdhe simbolet poshtë, edhe të ndash shëqyrin dysh, dhe të i thrasë trurin dhe të bësh politikë jarë zakonisht të lartë unifikuse, pra të edhe shteza të mëdha po zvajton të tezat e më dha, atër e naturisht do shkryn të tezat e vogla, që janë të verbra, surd me mesi si tezat, së thona zgjë, Kosova dhe Serbia tullin tensione. Dove, on e kuptoj, që këj njeri, ose ka digjuar lajmet, ose ky më vazhdon të i birin të një të zgosh, pra këj s'ka reflektu hich. Këj do pështë pra plejçak, edhe boreo. Dhe me ta? Dhe dhe me ta, jo, me këtë, s'kam kuptim se unë do t'inë, linjën tim, saktë. Po, ja do, këtë vërtet duhet ta kuptojmë. Unë nuk e kuptoj. If e ke plin mund gjithmonë nëse të tërë të të e humbin mendjen. Sepse nuk kemi nuk kemi anti amerikan. Unë vërtet duhet të kuptoj. Kta që ti thoshim thoshin Bulini është i keq, dhe Vuçishi është i miri, a janë anti amerikan? se vullinë në fesë në ambasadës eftojë hili në Beograd. Ndolë që është uh, në listë në e zërës. Ishtë në zërës. Vullinë që ka i si Vasilit. Tani, unë duhet të kuptoj të Amerikën. Po nuk do lo dhe më shumë kuptoj Amerikën të mdejnë. Se si amaj që për të përte si autorizoj vetës, të di që në zyrat e fshetat Amerikës. Unë do kujdesem për oborin tim dhe shpinti. I kërë ishtë. Unë i them Amerikës, po unë jam i qartë ti i bëj tani si të duash të e të ti madhë. ne duke i thënë Amerikës gjithë kohës si jemi të paqartë, a na përplasë gjithë mojë politikë të paqartë. Zoti Hoxha, ti si vërtet te je i qartë në përgjigjet tuaja. Ju jam shumë i njohur se erdhe për studio mbirl. dhe ndat me ne opinionet tuaja për këtë zhvillim. Ju falenderoj ashtu on për ftesën. Faleminderit. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin tonë të radhës nga Un Franco Egro, faleminderit për vëmendjen. Dhe miru takofshin